për ish antarin e këshillin mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, Ksenofon Krisafe. Debati nëse guvernatori Bankës së Shqipërisë duhet të jetë domosdoshmërisht antari bordit, ose mund të zgjidhet edhe jashtë tij, është i kot. Krisafi sqaron se ligji e thot qartë dhe nuk le hapësirë për asnjë diskutim, se guvernatori është njëkohësisht edhe kryetari i këshillit mbikëqyrës, e që ti jesh kryetar, duhet të jesh patjetër antar. Nuk ka të drejtë presidenti i Republikës të propozojë ndonjë antar të këshillit mbikëqyrës. Këta propozohen nga Kuvendi, nga këshilli i ministrave dhe nga këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë. Dhe të gjithë ta formojnë këshillin mbikëqyrës. Dhe në këtë këshillin mbikëqyrës, pjesë përbërësisht është dhe guvernatori. Mund ta propozojë presidenti jashtë këshillit mbikëqyrës, atëherë do të kalonin në situata paradoksale. Do të na shndrojë këshilli mbikëqyrës në një trup me 10 anëtarë, me jo 9 sa ka të parashikuar ligji. Sa i përket zgjedhjes së një guvernatori të huaj, Krisafi thot se edhe kjo është e përcaktuar qartë në ligj. Antari i këshillit mbikëqyrës i cili më pas zgjidhet guvernator, duhet të jetë patjetër shtetas shqiptar. Antarët e këshillit mbikëqyrës duhet të jenë shtetas shqiptar. Dhe për sa kohë që edhe guvernatori është antar i këshillit mbikëqyrës, dhe ai duhet të jetë shtetas shqiptar. Pra këtu nuk ka mundësi të bësh interpretime të tjera. Debatet mes juristëve janë përqendruar në dy kohë. Presidenca mendon se guvernatori mund të zgjidhet edhe jashtë bordit drejtues të bankës, e në këtë rast emrin e propozon presidenti. Dhe një pjesë tjetër thotë se duhet jetë patjetër antar i tij. Në këtë rast presidenti i propozon Kuvendit për të votuar njërin prej antarëve. Ndërsa nëse palët bien dakord që të zgjidhin një guvernator të huaj, atëherë sipas ekspertëve duhet patjetër që të ndryshojë dhe ligji.